Gazmir Raci është në një lidhje të drejtë për drejtë për të diskutuar çfarë ndodhi dje në Bruxelles, çfarë do të ndodhë tani, do të vazhdojnë diskutimet apo jo. Por ndoshta edhe këtë nervozizmin e shfaqur së fundmi nga zoti Vučić, një farë kërcënimi indirekt që i bëri vendeve të Bashkimit Evropian sa i përket një mundësie për sanksione, por edhe asaj çfarë tha ai se nuk do ta njohë kurrë Kosovën. Raci, faleminderit shumë që jemi ne. Po shëndetje, falënderit edhe për ftesën nga ana juaj. Dje përfundoi si në fakt edhe herët e tjera. Të njëjtën thuajse të njëjtën deklaratë pam nga qeveria e Kosovës, këtë herë jo me zë nga zoti Kurti, por një njoftim nga qeveria e Kosovës, i njëjti argument erdhi nga Vučić. Dështuan ndërmjetësit tashmë në nivel shumë të lartë për t'i bindur dy palët. Unë mendoj që kësaj radhe ndërmjetësit nuk e identifikuan fajtorin kryesor të dështimit, sikurse në të kaluarën që bënin ndaj Kosovës, kur Kosova refuzante nuk ishte hezitim për të vrapuar para mediave dhe për të thënë Kosova nuk po e pranon, madje unë dëshkuam edhe me masa apo sanksione siç dikush ka qejf të quaj qoftë Kosovë, qoftë Shqipëri apo edhe me tej. Mbrëm përsëri Serbia dështoi, është rradha e disa që Serbia dështon për të nënshkruar planin franko-gjerman dhe del hapur para mediave dhe gënjen për atë çka kanë miratuar ose atë çka ka pranuar, sepse ende ka dilema se Vučić a e pranoi marrëveshjen e 26 shtortit, a e pranoi aneksin e Ulit dhe tash përfundimisht edhe mbrëm e kuptuam që ai nuk po dëshiron që ato të zbatohen sepse ka marrë obligime. Dhe njëra ndër obligimet që ai po gënjen hapur ka të bëjë edhe me çështjen e sovranitetit, me çështjen e simboleve, me çështjen e shkëmbimit të ambasadorëve, me çështjen e targave, çështjen e çdo lloj çështje që ka qenë hapur deri në shkurt, Serbia është pajtuar që t'i zbatojë. Andaj unë do të prisja që sot Këshilli i Bashkimit Evropian të vlerëson të sakt përgjegjësit e dëshmimit dhe angazhuar Serbia nuk ka qenë Kosovës. Serbia nuk ka qenë gazisem. Ne kemi diskutuar sa herë që edhe mbas Ohrit ai tha ne do të zbatojmë ato që na interesojnë ne, jo të gjithë marrëveshjen. Pra Vučić e ka bërë të qartë që në të gjithë. Jo, e kuptoj, po thjesht për të qenë këtë spontan dëshirash. Jo, e absolutisht, por Vučić ua ka bërë të qartë faktorin ndërkombëtar këtë gjë, me njëherë mbasi doli nga takimi, ndërkohë që faktorin ndërkombëtar vazhdon të gjithë kohës duke teksuar se është detyrim zbatimi të gjithave. Po natyrisht, Kosova dje për sëri ishte... Po flasim për Serbin, jo për Kosovën, se Kosova vazhdon të qëndrojnë atë që ka thënë që në fillim. Po, po deshta ta lidh me atë për cilën ju falet pak më herët. Kosova dhe kësa e radhe i tha po planit franko-gjerman, i tha po aneksit e Ohrit, madje i tha dhe propozimit fundit për çështjen e sanksionit. Dhe kemi Serbinë e cila vazhdon, dhe vazhdon, dhe vazhdon, dhe ja ku jemi tani në fund të muajit tetor dhe prap heziton për të nënshkruar diçka për cilën ka dhënë pajtim madje ato dokumente Serbisë dhe Kosovës natyrisht janë bërë pjesë e pashmangshme rrugëtimit për antarësim në Bashkimin Evropian, sepse kapitulli 35 është përditësuar me këto obligime që i ka marrë Serbia. Dhe kjo nuk është spontan dëshirash që Serbia të gjithë atë qka e ka interes dhe të lëj ato qka po ala tjetër, sepse pasaj kjo nuk është dialog, kjo nuk është marrëveshje. Se cila marrëveshje, se cili dialog dhe diskutim është për të knaqur të dyja palët dhe naturisht dokumentet dhe vinë të balancuara në atë mirë që të dyja palët të dalin fituese ose fitimtare. Pra, por Bashkimi Evropian asnjë nga liderat nuk e identifikoi personin që e pengoi, ndryshe nga që kanë bërë herën e shkuar me zotin Kurti. Po e, këtu ishte shqecimi im dhe vazhdojnë të jetë shqecimi im. Nëse Bashkimi Evropian vazhdojnë të ketë kësiloj qëndrime të një anshme, unë mendoj që nuk i bën mirë dialogut, nuk e ndihmon dialogun dhe po ashtu e cënon rënd mirë besimin e Kosovës ndaj ndërmjetësve, andaj sepse kur ishte mbytje Kosova, ata e definuan qartë dhe e etiketuan qartë kryeministrin dhe Kosovën si problematike. Kurse sot e kemi Serbinë e cila refuzoi mbrëm,
refuzojnë edhe propozimin evropian për çështjen e statutit dhe përsëri ndërmjetësit heshtin. Ndoshta këta ende po mendojnë jo, po kanë shpresë se Serbia do të thajë një gjë që ne ndoshta nuk e dim dhe zoti Kurti ndoshta nuk na e ka bërë të qartë se ai tha të dyja palët patën para kushte. Po, por Borrell. Pra, në fakti që zoti Vučić rreshtash, Borrell në mes rreshtash tregoi atë që na e tha dhe kryeministri Kurti përmes komunikatës, që Serbia ka propozuar një dokument shtesë, një dokument të ri. Shitash, do të thonë në një cikl të propozimeve dhe harron çndrimin e vikendit kaluar të pesë ndërmjetësve që erdhën dhe thanë, ja ky është propozimi ynë i fundit, merre ose lere. Dhe nuk ishte më mundësi për të diskutuar për dokumentin e 6-7. Po pra, po Vučić thotë që ne s'mund të pranojmë antarësimin e Kosovës në OKB. Në atë draft marrëveshje që kemi parë ne, nuk është se i kërkohet Serbisë që ta pranojë. Mos ka qenë një kërkesë kusht i zotit Kurti. Jo, Serbia ka marrë obligime, së pak më herët e shikova dokumentin e 27 shkurtit. Serbia ka marrë obligime të respektoj kartën e OKB-s ku flitet për suverenitet, ku flitet për integritet. Dhe natyrisht edhe Kosova që ashtu ka marrë obligime që të njojnë një ose jo të njojnë, por të respektojnë parimet e kartës e OKB-s për çështjen e suverenitetit. Unë nuk di se si mund të jetë më qartë se sa karta e OKB-s për çështjet e sovranitetit, integritetit, pastaj njoja simboleve, pasaportave, diplomave, karta. Pra nuk mendon se zoti Kurti ka kërkuar si kusht që Serbia të pranojë antarësimin e Kosovës në OKB? Jo, zoti Kurti ka mbrojtur qëndrimin e tij që nga Shkurti dhe Këndej. Po planit franko-gjerman, po aneksit të urit, madje edhe tani tha po draftit ose propozimit se nuk pedi mende, a ishte draft statut apo ishin parime, sepse na jenë bërë shumë dokumente. I tha edhe ti dokumentit të vikendit të kaluar që erdhi nga 5 që janë në Prishtinë dhe Beograd, i tha po dhe është bazë mirë dhe ne jemi të gatshëm ta pranojmë sepse konsiderojmë, si që tha edhe kryetari i Konventit të Kosovës zoti Gënjusa, konsiderojmë që është brenda kushtetutës së Kosovës, madje kryetari i Konventit të Kosovës tha që ato shqetësimet që kemi pas ne si Kosovë, ky dokument tashmë i ka me një numër dhe nuk i ka për brenda. Unë nuk di çka tutje të bëjmë më shumë Kosova, nuk kuptoj, por ka një lëdhatim, ka një lëdhatim nga ana e bashkësisë ndërkombëtare, sidomos Bashkimit Evropian, duke menduar që Serbia po kthehet ka perëndimi. Po çka? Nëse u kthy Serbia ka perëndimi, kush po eviton luftën në Ukrainë sot? A e din kush eviton luftën? Apo përfundon lufta nëse Serbia kthehet? Po kthehet jo, nga lindja. Nuk e dim çfarë do të bëjë. Po ju samitin e Tiranës, ku ishte Aleksandër Vučić? Ku shkoi? Me kënd u takua? U takua me kriminalin botëror që e kërkon në gjykata ndërkombëtare e Hagës këtë Vladimir Putin, takoi liderin komunist kinez, takoi edhe ata liderët aty në shtetet të dështuara që janë satelit të Federatës Ruse. Mund ka një farë lloj ledhatimi të pakuptueshëm, madje edhe ndoshta edhe naiv, sepse po mendojnë që kthehet Serbia, po ja që u kthye Serbia, çka ndodhi me Ukrainën? A fitoi Ukraina? A humbi Rusia? Çka përfitoi Bashkimi Evropian me këtë rast? Andaj, unë mendoj që është momenti kritik për të thënë Serbisë dhe për ta definuar raportin e Serbisë me Bashkimin Evropian, a dëshiron në një moment të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian? Dhe nëse po, duhet përfundimisht politika e saj jashtme dhe sigurisë të rreshtohet ka Bashkimi Evropian, asgjë më shumë dhe asgjë më pak. E kuptoj, Gazi, kishte një Serbia vazhdon? Po. Jo, një paragraf tek që më të rogjë vëmëndjen paktën mua nga prononcimi i djeshëm i zotit Vučić. Kur flet për sankcione, ai thot, kur hyet në një atmosferë të keqe, sankcionesh, pra kur merren vendime për sankcione, atëherë hyet në një atmosferë të keqe nga e cila nuk është e lehtë të dalësh. E po, pse futi vetën në këto probleme duke ndihmuar grupin terrorist? Po, mos është një farë presioni që ai po i bën Bashkimit Evropian me këtë? Është presion, por po ashtu është edhe metodologji e tij e komunikimit me opinionin, sepse duke që Serbia do të shkojë në zgjedhjet e parakoshme, dhe ai tashmë dëshiron që nëse shkohet në zgjedhje, duke t'i kanë edhe zgjedhjet për kryeqytetin për Beogradin këto ditë, dhe ka një rrështim të opozitës në Beograd,
Beogradi momentanisht e qeverisë partia e Aleksandr Vučić dhe duket që ai po e përdor po ashtu edhe për politikat e tij të ndryshme në Serbi për shkak të zgjedhjeve në Beograd dhe më pasaj E kuptoj. edhe Çfarë zgjedhjeve të ndodh tani? marakueshme që mund të shkojnë. Çfarë ndodh tani? Unë po besoj që këso këshili i bashkimit Europian do të nëzje konkluzat e qarta, nëse do të ke konkluzat për qështjet e dëdjeshme, për takimit e dëdjeshme, sepse sinqerisht Western involvimi Balkan, dje Balkani Perëndimor, i tre... sapo e tha Charles Michel që do të jetë një nga çështjet që do diskutohet sot, natyrisht kur flitet për Atër Balkan Perëndimor, Kosovë, unë pres që Serbi. konkluzionet të jenë shumë qarta. Unë pres që sot të jenë konkluzionet të qarta, sepse dje, sinqerisht, kishin një involvim për cilin edhe unë kam bërthirje të Gjermanisë, Francës, madje edhe të kryeministës italiane, të presidentit të Këshillit të Bashkimit Evropian, përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian, dhe unë nuk shoh nivel më të lartë në kuadër të këtij dialogut, përposa që do të mund shkojnë të Biden, por duke që nuk do të mund të ketë diçka të tillë, sepse është problem evropian dhe Amerika gjithmonë ka kërkuar që Evropa duhet ta zgjidhë këtë problem. Andaj dje Kosova ishte shumë serioze dhe pati qëndrim serios ka shi këti involvimi në tërkëntar të krereve më kryesor të shteteve antarë të bashkimit evropian dhe vetë bashkimit evropian dhe unë nuk pra të zhvillimit të tjera për posa saj që ka pritët të thuhet po propozimeve ose propozimit të fundit nga ana e Serbisë, sepse Kosova e tha po në saj dje dhe tash po shohim se si do të sillet bashkimi evropian dhe perëndimi me Serbinë, por nëse ka njerëz individ në BE që ende mendojnë që Serbia do të ndryshojë kursin karshi i Federatës Ruse, e kanë gabim, sepse nuk po ndodh dhe nuk do ndodh. Por edhe nëse ndodh, çka do bëhet? Çfarë ndryshimi do të sjellë ajo në gjeopolitik? Asgjë. Por në rëndësi është që Serbia të vetësohet. Përderisa Serbia nuk vetësohet që seriozisht do të bëhet antare Bashkimit Evropian, ajo do të jetë problematike, jo vetëm për ne. Është problematike për Bosnë Hercegovinën, është problematike edhe për vetë Malin e Zi, dhe natyrisht të tjerët. Edhe një koment të fundit dua pse përket zoti Rama reagoi dje për orës 16 në Mosgaboj, përgëzoi kryeministrin e Kosovës Albin Kurti për pranimin e propozimit të Bashkimit Evropian për të përparuar me vendosmëri drejt zgjidhjes së zhbllokuese lidhur me asociacionin e komunave shumicë serbe përmes instrumentave të vetë menaxhimit, pra ka vlerësuar zotin Kurti dhe pret që të hidhen hapa udhëheqësit e Kosovës së Veriut të tregojnë leadership. Ka qenë ky reagimi në fakt pas përfundimit të pjesës së parë të takimeve, por nuk kemi pasur një reagim tjetër në përfundim. Në përfundimin pa përfundim. Është interesant ky reagim i kryeministit Roma në përgjithësi me zakonisht përmendën emrat dhe mbiemrat. Tha i nuk gjeti kurajën t'ia përmendë emrin dhe mbiemrin e kryeministit Albin Kurti. Tha kryeministri i Kosovës. Është e çuditshme kjo lloj fjalësh. Nuk e di pse e bën këtë lloj fjalësh. Kur nëse ka pas informacionin e saktë që Kosova e ka pranu, do duhet të jepte kredi me emër dhe mbi emër, sepse kur dështonte, ai dilte dhe thoshte Albin Kurti. Kurti Albin, nuk thoshte kryeminist i Kosovës. Domthon, e thjeshtonte në emër të përveshëm. Kurse dje doli me një deklaratë që për mendimin tim ishte shumë e mirë, okay, perfekte, por thuaja emrin dhe mbi emrin. Kur e kritikon me emër dhe me mbi emër, përgëzoj edhe me emra dhe mbi emra, zakonisht ne edhe në përgëzime familjare me emra dhe mbi emra përgëzohemi, jo vetëm në jetënime. Kështu që ishte reagim i mirë, i ngutshëm, sepse nuk do duhet ta luante rolin e zëdhënësit të Bashkimit Evropian. Por a mendon se duhet edhe një reagim në përfundim atë që i bëri kundër zotit Kurti kësaj herë të adresonte ndaj zotit Vučić? E tash për të kryeministrin Rama, në qoftë se dëshiron ta mbyll këtë kapitullin e tij të angazhimit, nëse ka pas seriozisht për Kosovën, atëherë këtu zoti Rama do duhet të rikthehet prapë në skenën ndërkombëtare dhe të insistonte që me emër dhe mbi emër ta identifikoj problemin e këtij procesi tani, që është Serbia. Këtu zoti Rama, nëse dëshiron të na bind neve që ka qenë seriozisht involuar për të mirën e Kosovës, për Kosovën, atëherë do duhet të dilte sot nesër edhe në NATO, edhe në Bashkimin Evropian, edhe në çdo samit ndërkombëtar, të identifikonte problematikun, Serbinë, presidentin Vučić, dhe nëse zoti Rama nuk mund ta bëjë këtë, kjo për mua është shumë e dyshim. Unë nuk e pres, unë pres sa ai të dalë me emër dhe mbi emër, të identifikoj dhe madje të bëj fushat, pse jo, edhe me Aleksandr Vučić të takohet të bisedoj, por edhe me liderët evropian dhe amerikan,
Dhe të thotë, shiko, nëse Kosova ka thënë drejt tani po, Kosova nuk mund të mbetet në sankcione, Kosova nuk mund të mbetet pa marrur partneritetin përpaqe me NATO-n dhe Serbia e ka partneritetin përpaqe dhe Kosova nuk mund të penguohet drejt Këshillit të Evropës ose edhe drejt Bashkimit Evropian. Kështu që tashmë vjen në shpreh roli Krymisit Roma. Pse nuk foli dje për mediat zoti Kurti për të sqaruar shumë çka? Çfarë do bëhet me zgjedhjet? A pati mundësi të bisedoj me zotin Macron për atë deklaratë të tij? Edhe çështje të tjera, por u mjaftua me një status të shkurtër në Facebook dhe me një njoftim nga qeveria e Kosovës. Kjo mund të jetë një dakordancë që zakonisht bëhet në po, proceset zoti të tilla. Vučić doli, foli, nuk dha detaje, por foli. Po kësa rada nuk dha detaje, dhe përmendi, duke që tha, jemi marrë vesh, ose kemi pas një lejt akursie që të mos flasim më shumë për këtë fazë. Unë mendoj që për ka të involvimit të liderve kryesor, shteteve, Gjermanisë dhe Francës, dhe të bashkimit Europian, dhe duke që do të ketë vazhdimësi të diskutimeve, ka mundësi që mund të jenë pajtuar, që mos flasin me publikun, në mënyrë që mos ta minojnë procesin drejt finales, dhe nëse jemi afër, kjo praktik bëhet, vjen në shprehje ku kërkohet që palët mos flasin për publikun dhe të jepet shansa e fundit arritjes së dakordësisë për ta përmbyllur këtë pakot të 2-3 marrëveshje që na janë bërë tani. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Faleminderit dhe juve.